Andaj sa njëri mendon që është i uzum, por është duke shku gabim. Sa njëri është mendon që është i uzum, por është duke shku në devijim. Andaj rruga e drejtë është cila është ja rruga e drejtë? Rruga e drejtë është sirata alladhina an'amta alayhim. Rruga atyre që ki begatu me të mira o Zoti jon. Kushin ata? I ka thënë Allahu në surën An'am, minan nabiyyin, pejgamberët e Zotit, ush-shuhada, dëshmorët, was-salihin, njerëz të mirë, was-siddiqin, njerëz të drejtë, wa hasuna ulaika rafiqa, sa shoqëri e mirë thotë Allahu Azza wa Jalla. Kthehen te uzumin, këta e kanë ndjek rrugën e drejtë. Dhalika al-fadlu min Allah. Dhe kjo është begatia e Allahut që Allahu ja jep kujt duaje.